Heshtjen për nderimin e martirve e thyen në respekti për të gjallin që Reçakun e bëri kryetem në botë. Në 24 vjetorin e masakrës ndaj 45 civilëve në këtë fshat të shtimes, gjithë duar trokitjet janë për ambasadorin William Walker. Si që tha, të parën smundi, por e ndali një vrasje të dytë. Të masakruarit, mbase do të vriteshim për së dyti, nga propaganda e makineris e gënjeshtrës informative, të cilën aso kohe e udhëhiqte presidenti aktual i Serbisë Aleksandar Vučić. Presidentin aktual serbe përmend edhe Walker ndonë se pak me ironi kur tregon çka e pasoi alarmin e tij për krime kundër njerëzimit në Reçak. Zoti Vučka, më falni, Zoti Vučić, filluan të bënin gjëra që i mendonin të zgjuara dhe po siguroheshin që bota nuk do të dëgjonte për çfarë po ngjante në Reçak dhe që do të pranonin versionin e tyre mbi Reçakun. Por fal Zotit, me mua ishin shumë gazetar. Ata i treguan botës çfarë po ndodhte dhe pastaj Bill Clinton, Madeleine Albright, Tony Blair, NATO duhet të bënte diçka bashkë me atë që UÇK bënte këtu. Deri tashti ka numruar 15 vizita në çdo janar dhe si vjet, diçka ndryshon. Mjafton fakti që në janar të 1999 moti ishte të jetë i lig, borë e ngricë në tokë. Shumë e vështirë për t'i zbuluar trupa dhe për të mësuar që kishte ngjarë një natë më parë. E sot ky diell rrezullues, qielli i kaltërt, është shenjë se gjithçka ka përparuar, jo vetëm simbolikisht, por gjithandej. Njerëzit në Kosovë kanë bërë gjëra të mrekullueshme. Gogja pun e pret tutje edhe prokurorin për një veprim që ka ndërmarrë së fundmi. Prokuroria Speciale e Kosovës ka lëshuar flet arreste ndërkombëtare për 18 persona serb që dyshohen për pjesëmarrje në kryerjen e masakrës së Reçak. Për këtë, prokuroria është bazuar në provat e tribunalit të Hagës dhe mbi 60 dëshmitarë.